John Pemberton ishte një biokimist amerikan dhe veteran i ushtrisë së Shteteve të Konfederatës. Ky njeri ishte i varur nga morfina, një analgjezik i fuqishëm që shkakton dëmtime në organet e trupit dhe shkëputje të vetëdijes. Emri morfin rrjedh nga perëndia greke, Morpheus, zoti i ëndrave. Pas një plagosje në një luftë civile amerikane, varësia e tij pasuese e morfinës e shtyu atë të eksperimentoj me ilaçe të ndryshme qetësuese dhe toksina. Në fund, kjo e çoi në recetën fenomenale të Coca-Cola. Coca-Cola u krijua më datë 8 maj të vitit 1886 në Atlanta. Formula aktuale e Coca-Cola mbetet sekrete. Sa i përket asaj që është në islame, do të thonë se mirret Coca-Cola në pasqyrë, shiqohet edhe shkruhet aty La Muhammad La Allah, nuk ka kur ka Allah, nuk ka Muhammad. Kjo mendoj se është e largët. Po. Dhe Allahu Zotjel nuk ka na ka obligu që të zhitemi kaq thellë. E dyta se përmbajnë alkool në ta. Po. Mendoj se kjo gjithashtu është thënë e thashme, që disa musliman janë vërtetu se nuk përmban. Po edhe nëse përmban, ajo tretet dhe nuk ngel më alkohol. Dhe ne do të sjemi disa argumente. Njënë ndër argumente që transmitonim më tërmedi, unë sunenin e ti, dhe Shekh Alboni e konsideron për haditheve të mirë, të pranuar, që për jameri sallallahu alaihi wasallam thot, ma eskera këthir fe kalilu haram. Ajo që të dejë shumë, pakica e saj është haram. Pra ne këtë pyetje e parashtrojmë pyetësit. Nëse pim në Coca-Cola shumë, ndehemi? Jo. Atëra është halal. Islami nuk në ka ardhë që neve në i qregullon jetën, neve të në zhitë, në hulumtime. Po Islami është më i thjeshtë se sa njerëz e mendojnë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, Nëse të dehë shumica, pakica e saj është haram. Pra Coca-Cola me pi dhe me 10 litra nuk të dehë. Pra pakica e saj gjithashtu është halal. Nuk është një pije alkolike, por një pije domethënëse.